Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë recetën se si i përgatisun kalconet për familjen time. E di se ndoshta i keni parë dhe në mënyra të tjera, ose ndoshta dikush nga ju që jeton në Itali i kanë ngrënë ndryshe apo me atë salcën tipike që lyhen përsipër. Por unë i kam përshtatur sipas shijes së familjes sime. Le të nisim nga puna. Në fillim do të përgatisim brumin për kalconet. Në enën e robotit të kuzhinës do të hedhim rreth një lugë gjelle me maja aktive ose maja të thatë. Do shtojmë tek roboti dhe një lugë sheqer dhe hedhim edhe një gotë 180 ml-she me ujë të ngrohtë. Trazojmë së bashku dhe do të shtojmë edhe kripën. Nëse përdorni maja të thatë, do ta lini që të pushojë majan për 5 minuta dhe më pas do t'i shtojmë kripën. Ndërsa nëse përdorni maja aktive, nuk ka asnjë problem nëse e shtoni kripën direkt. Në fund do të shtojmë edhe 2 gota e gjysëm e miell. Në fillim un kam shtuar 2 gota miell dhe e kam punuar brumin me robotin e kuzhinës. Gota që kam përdorur në këtë rast është gotë 250 ml-she. Brumin në këtë rast e kam zënë me makineri, por sigurisht që mund ta zini edhe me dorë. Pasi brumi është punuar për 2 ose 3 minuta, e shikojmë nëse ka nevojë për më shumë miell. Dhe prandaj un kam shtuar edhe gjysmë gote me miell. Pra në total për këtë brum kam përdorur 2 gota e gjysmë me miell. E punojmë sërish me robotin e kuzhinës për 2 ose 3 minuta të tjera. Dhe më pas e heqim enën nga roboti. Në fund prumi si që shikoni është i butë. Më pas i hedhim vetëm një lukë me vaj dhe e punojmë pak me duar. Dhe do të shikoni që brumi do të bëhet edhe më i butë, të cilin e kemi shumë kollaj për ta punuar. Brumi në fund duhet të dali tillë që nuk duhet të jeti ngjitshëm në përduar. Vendosim tek ena dhe i vendosim me qese kuzhine sipër dhe lëmë që të pushojë të paktën për 45 minuta. Kur brumi vjen, ne do të përgatisim harxhin për kalconet. Unë kam përdorur sallame mishpule, djath pica zhguda, djath mozzarella dhe djath gorgonzola. Gjithashtu kam përdorur edhe 3 lukë qelle me salcë domate për pica, të përzier me një lukë ketchup. Në fillim do të ndajmë brumin në kuleç me madhësi mesatare. Për brumin që unë kam zënë, formojmë 5 ose 6 kalcone, nëse doni më shumë, atëherë do dyfishoni masat për brumin. Pasi ndajmë brumin në kuleç, do të luajmë pak duart me vaj ulliri ose vaj normal, dhe do të hapim kuleçet duke u dhënë formën e një pete me trashësi mesatare. Për kalconet nuk do të përdorim tërhohës, por vetëm duart, të cilat i luajmë me vaj her pas here dhe hapim petën. Kur peta është hapur, e luajmë me salcën që kemi përgatitur dhe i vendosim mbushjen përsipër, duke zgjedhur mbushjen tuaj të preferuar. Më pas do ta mbyllim petën ashtu siç e shikoni dhe në video. Kur ta mbyllni petën në fund ose e mbyllni vetëm duke bashkuar petën poshtë me atë lart, ose për të qenë më të sigurt që mbushja nuk na del gjatë pjekjes, por edhe për t'i dhënë më shumë bukuri, i përthejmë pak anët e kalcones dhe me duar u japim pak formë, siç e shikoni edhe në video. Kështu do të veproj me të gjitha kalconet e tjera. Unë do t'ua shpjegoj edhe njëherë procesin duke u treguar mbushjen për një tjetër kalcone. Shumë prej nesh kalconet i njohin edhe me emrin samuna. Por për mua nuk ka rëndësi emri, por vetëm shija e mirë që ato marrin në fund. Dua t'ju kujtoj që çdo të premte, të tjera receta i gjeni edhe në kanalin tim tjetër të quajtur Gatuaj me Rajanën. Linkun e të cilit do të shkruaj tek info boxi poshtë videos.
Si që thash dhe në fillim të videos, unë kalconet i kam përshtatur si pas shije sa familje sime. E di që në recetën që shumë prej ush jeni mësuar të shikoni, apo edhe ato që keni ngrën, kalconet luen sipër me salcën e domates dhe më pas fute në furt për të pjekur. Por familia ime nuk e preferon atë mënyrë, dhe sidomos vajza ime e vogël, dhe për të arsye kam përshtatur me shijen e familjes sonë. Pasi mbarojmë të gjitha kalconet, i reshtojmë në një tepsi ku kemi vendosur letër për pjekje, dhe ndërkohë furrën e kemi hapur me 200 gradë Celsius. Kalconet unë i kam lyer sipër me një vezë të cilën e hedhim në një tas dhe e rrahim së bashku me një lukë me qumësht. Dhe me një furrë që luem kalconet për sipër. Se cili për jush është i lirë që kalconet i luej sipër edhe me salcen e domates me të cilën i luem në pjesën e brëndshme. I fusim në furrën që kemi nxehur që më parë dhe i pjekim prafërsisht 20-25 minuta, ose derisa të shikoni që të gjitha kalconet ka marrë për sipër atë ngjyrën e bukur. I heqim nga furra dhe i lëm që të ftohen për pak minuta, dhe më pas i kemi gati që t'i servirim. Kalconet dalin kaq të buta dhe të mira sa të gjithë do t'i duan në familjen tuaj. Unë shpresoj shumë që t'u ketë pëlqyer edhe kjo recetë që unë kisha përgatitur sot për ju. Nëse po, mos harroni që t'i jepni një like apo ta shpërndani atë me miqtë e familjarët tuaj. Gjithashtu, për çdo pyetje apo sugjerim, mund të komentoni edhe poshtë videos. Mua më gjeni gjithashtu dhe në Instagram dhe në Facebook. Dhe tashmë edhe çdo të premte në kanalin tim tjetër, të quajtur Gatuaj me Rajanën. Falenderoj të gjithëve që më ndoqët. Bashkë të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.